Era pione masculor, më falni. Folice që amore me gojë. A të këtuare, më shkone, a të këtuare. Këtë shkosh? Deri këtë treni. Këtë treni, me vlaj. Po mirë, sa lek bën prik tu deri te treni? 2000 lek hiç gjë. Ashtu ë? Po un kam dhe valixhet. A mos e çaj kokën për valixhe. Valixhet i ke falas, kokën lekut s'paguan. Nuk paguan ë? Mirë atëre, me valixhet se un po vim kam. Çare? Ty të tash uatë në, në, në. Zakari mu. Mi brava, mi sarde. Si e kalon? Si dukesh? Mirë. E një mirë? Si e kalon? Mirë. Më falë, do të qeras. Më hyrën zemër, sa hyrën lokal. Duke shë rovi mirë, njëri mirë shumë. Falë ndërë. Masë më rëzite? Po qështë? Qështë kërë? Pije, gjinë, gjinë që vetë. O? A, e mirë fare. Ja këzuar, mi sarde. Këmë më barë. Falë ndërë. Urdo, që kishit? E di se kam problemin. Me rast në 8 marsit, kisha qefti blej gruas një orë. Një orë Floriri. Pa, Floria, man. Orë Floriri? Pa. Më duke është tip tundëgji. Nuk shesi mora në këtu. Po që është? Ne pëjmë synet. Bo një synete? Po tërë qenë gjithë të orën vitrinë? Në shtu, e? Po përse si pas të e qatë zirë vitrine? A të të zirë me? Që ose ke fëmi, bjerë të pëjmë synet. Po e ky. Bjerë këva dhe falë. Po që ke që për të të bjerë? E para një se kam Osman, po e kam Osman! E o derë vazë një gërë të ndryshova! Jore, po, një gërë, po, po t'i shikë e më një vizë? Hamit! Hamit, po, ti e që minë, dhe mu, si dhe rritët? Ha-i-l! Mi më brëna, si e në? Ky butikë juaj më pëlqen shumë. Gjithmonë këtu e kam veshur gruan time. Faleminderit. Kam qefti të bëj një kostum, xhaketë, po më tepër pëlqen kostumi. Më pëlqen. Është shumë moderne, ai kos. Çega e bukur. Çesh kë? Pantallonat që kemë pranë në prap si xhaketën. Shumë shumë e bukur. Dhe vetë, më të ndaj vetë se shikoj të të tja, se dhe marrë dhe një gjithë. Falë, të lutëm, me nëzirë qikë cigaret. Me gjithë se nuk lejohet në butikë. Ska gje, ka marrë lejtë. O,